150 nga sot, si që bjenë 17 janar dhe u varos në Lesh. Vari Skënderbeu që është në Lesh, është realisht ai vari apo është konvencional? Për varin kur janë bërë punimet dhe zbulimet, ka pasur debate. Kristof Rasheri dhe Zamputi, për shembull, kanë qenë kundër, që nuk është. Aty është në vend tjetër, në Kështjell ose diku tjetër. Këto debate... S'to mbarojnë asnjëherë. Jo, nuk do mbarojnë, po këto janë bërë shkak atëherë që ai memorial aty të quhet Memoriali i Skënderbeut. Jo Varri i Skënderbeut. Asnjëherë, po në popull quhet Varri i Skënderbeut, ja një për ata që i kanë qef mitet, ja si krijohet miti. Ekziston. Aty shkruhet Memoriali i Skënderbeut, pra ata që kanë vënë emrin e kanë pasur të dilem. Dhe s'kan dashur që të... Sot populli i thotë, pra populli ka logjikën e vet. Populli bën punë.